الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Vllazën të dashur, xhamatlitë të respektuar, shumë falënderime dhe shumë mirënjohje Zotit ton, i cili na udhëzoi e na nderoi e na gradoi e na lehtësoi e na bashkoi e na lartësoi. E lartësoi çështjen ton saq një popull grosht popull. Allahu xhalla xhelaluhu çandër vëmendjes botënore para 24 vitet ka bo e të ka nimu o popull shqiptar, e të ka lartësu, e të ka gradu. E me shumë të mira, kur ti kërkun nuk e koni përmendun, as kërkosht ty nuk ka njëftu, e Allahu dhul xhelal të sprovoj, por edhe të mësoj, e të lartësoj, e të nimoj. Pra ndaj Allahu dhul xhelal shumë njerëzve pasuni ju dhuroj, e shumë njerëzve mirësi e begatit pa numër ta ju ka dhuru. Por mas shumë ti që njeri ju duhet jetë i gëzum e i nërum, e duhet me koni falenderum që Allahu xhalla xhelaluhu urtësin njerëzve të zgjedhur që ja u ka dhuru. Pra ndaj thot Allahu në Kur'an, wa men yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira, kujt i ka dhon Zoti urtësi i ka dhon pasunin e botës ja ka dhuru. Shumë njerëz nga rëndi pas pasurije, pas paras, pas pozitës, mirë po në krahasim me urtësin, se njerëzit e urt lexojnë nërmes rreshtave porosit edhe sprova që i dalin për ball njeriut që ballafaqohet me stuhit e jetës në këtë botë. Andaj të dashurit e mi, karakteri juën qoftë kombëtar apo edhe si njerëzor, po edhe si fetar, vrehet në dy pika: kur cilja jote, kur ki gjithë shka, edhe mungesa jote që është prezent në jetën tonë, çfarë cilje shki. Nëse ki sabër kur s'ki, pun t'i ki mirë. Nëse ki sabër kur je i sprovum, apet pun t'i ki mirë. Por nëse je i sjellë shumë dhe je modest, kur gjithë shka ki, me amën të Zotit, Zotit së të harën, e të nimën, e të lartësën, se thëtë Allahu me Kur'an, o ma kana rabbuke nësia. Pra ndaj të dashur të mi, ne duhet të preokupuhemi sot, a thu valë, jenë të na ecë pun të marë, ashtu qysh Allahu është razi. Nëse na e kemi Allahun, atëherë Allahu dhul xhelal qysh na ka ndihmu gjithmonë koma na ndihmu. Por nëse runa Zotë kemi prish punt me Allahun xhalla xhelaluhu, pasha Zotin bota mu qunë kom e me munu me të mojtë në kom, ti prap kemi rëzu. Andaj ju lutëm vetëdijen tunë komtare për ta jetësu mirësin e Zotit në tukë, na duhet me ngritë. Këtu kemi qalem. O vlazën të dashur, patriotizmi jënë po vrehet në për arat e katuneve tona, po vrehet në pastërtin apo mungesën e pastërtisë qyteteve tona, po vrehet na sa e dojmi venin tunë prej jetës dhe aktiviteteve tona të përditshmërisë. Nëse ne nuk e arsuetojmë qëndrimin tonë, fjalimet tona, deklaratat tona, me veprat tona, se na e dojna venin tonë, atëherë të dashurit e mi, thirrja edhe të njëjtën kohë deklaratat e thata se ne e dojmi, a veprat tona abskundë nuk ekzistojnë, humbë një farë lezeti, humbë një farë sëvdoje, humbë një farë mungese e një për afrimi shpirtënor emocional. Njerëzit
janë bon këtë valin ton, thuti që vetëm interesi është i mojtë gjollë, me interes qëhen, me interes bin, me interes nuk duhet atë dheu, me interes nuk duhet islami, me interes nuk nëhet Kurani, me interes nuk falet namazë, me interes nuk jetohet jeta kësoj bote, edhe nuk synohet ahireti. Pra ndaj të dashurit e mi, në kohë ku mësë shumë ti kemi nevoj me nxollë dashurin edhe të njëjtën kohë respektin cili me plet kuptimin e fjales ka humbë aja ritmi i dashuris dhe i respektit i ndërsel që duhet të me gëzu pikërish sot kemi nevoj mi fol këtyre njerëzve se shka na thot Zotit Gjelle Gjelalu. Zotit ka fol njëherë me Kur'an, Allahu i ne ka kalzuar argumentet e qarta, thot nuk ja u përmisaj gjendjen e një populli pa kalzu ata që në të interesum me e përmirësu. Na kur i kalzum Zotit Gjelle Gjelalu që jemi të interesum me hjekë rëbrin nga zgjedha e qafeve tona, Allahu e krijoj rrethana që këtë bota o që na ka ndihmu edhe na ka letësu. Allahu Gjelal që lene ka qenë andër e atyre njerëzve të cilët i kanë vendosë themelit e kësoj lirije në vitin 1878, pro tash e 145 vjetë për i tash, për cilin na duhet jemi falëndërues Allahut edhe që e patëm këtë mundësi për me e jetësu. Mirë po çka të bojmi që na jemi një popull shumë i vogël, jemi një popull le që jemi shumë i vogël, po jemi edhe i popull shumë i shpartalum, le që jemi të shpartalum, po jemi të përçom shumë, edhe të njëjtën kohë nuk e kemi një vullnet për me e jetësu emanetin e dëshmurve tonë, me jetësu emanetin e njerëzve punëtor, ndjerësës halalit, për me instalu një program i cili ka me e ngrit dashurin e ndaj atë dheu ton edhe këtë dashurin ndaj atë dheu ton me bo lilla, filla, billa për hirtë Zotit Gjelle Gjelalu. Dhe gjitha këto vlazën të dashur pastaj paraqesin një konfuzitet shumë të madhë në mendjen edhe në psiqiken e gjithë se cilit ton edhe njerëzit pastaj në këto kushtë të rejat globalizmit e vërejnë se thot nuk pas ka këtu perspektiv sepse interesi është mbi dhe gjitha. A na kemi harru si një jetën e besimtarit interesi duhet me shërby mjet e nuk duhet me shërby njet e nuk duhet me shërby qëllim e nuk duhet me kon targetim se nëse na e bojna interesin e kësoj bote njet në uzubila atër është rrezik me hupe dhe imanin ndaj Allahut Gjelle Gjelaluhu. Ne kemi nevoj me ngrit vedijen edhe të njëtën ku mos me abon hyzmetin sprovës, mos me abon hyzmetin kësoj situate cile është prezente dhe është kaotike dhe na nuk dimi se shumë largë prej realitetit jemi, sepse nuk kemi akces, ma dhja ata që duhet me na kalzuna është atë dindi që ka na nuk dimi, mirë po si dhe që tjetë, se cili është mirë me abon një pytje vetë vetës, a thuval me punët e ti, me veprat e ti, me pozicionin e ti, kërshi zëtit ati, kofë shumë falë, është duke ja bojë zmetin për mirë apo për keqë. E lësë Allah në Gjelle Gjelalu huqe se bepin nam ja bojë për të mirë, edhe mu munu për të mirë, e mu munu vlazën të dashur, e me e përjetu mirësin dhe begatin e Allahut, cilin Allahu na ka dhuru, e pastaj isha o zëtë në mbrunë dhe në konë ndorë, se thëtë Allah në Gjelle Gjelalu huqe me Kur'an, fallahu khairun hafidha. Si Allahu që të ruë, si Allahu që të mbrënë, si Allahu që kujdeset për ty, nuk ka, andaj ju lutën për hirtë Allahot, mësë shani pen, besim shmerin e juj, besu shmerin e juj ndaj Zotit, kriju si gjithësis, hasbi Allahu ni'mal wakil, ne i kemi argumentet tona, ne i kemi mësimet tona, është Allahu i cili na mjaftan, është Allahu i cili na mësën, është Allahu i cili na letësën, është Allahu i cili na dhuron me ngjyri dhe urtësi për ta gjetë rrugdalën nga kjo krizë në cilën është hy ky vend edhe këta njerëz, inshallah Zoti me të mirat e veta na letësën mënyrë që ta ngritum na vetdijen ton për me dashur vendin ton. Sa e duajmë na qaq edhe kemi më pas, so kemi sakrifiku, qaq edhe e kemi, so e kemi ndërtu, qaq është e juna, Zotin a letësoft, nëse vlazën të dashur,
binduni, binduni të Zotit ati kofë shumë falë, që Allahu të barëka u tala kërkon për i besimtarve që t'jenë shumë vigilant, jenë shumë të menqo, sepse në kofë fitne, në kofë sprovash, në kofë përplasjesh, do më thonë, kur fuqit e mëdha përplasen më zveti, gjithë mund të dashurit e mi binë prej ata që në të vegjil, binë prej ata të cilët nuk kanë kuvet, ata të cilët nuk kanë nufuz, ata të cilët nuk kanë ndikim. E na jemi prej tyne me keq ardhe për e thamë, na duhet me kuptu kaqikën tonë, duhet me kuptu realitetin tonë, por kjo nuk duhet neve me na këthy, do të thotë pesimist në qëndrime tona për të arrit atë cilin e kemi sunim, në asli rëthon, por duhet me konë te jetë kujdes shumë, te jetë kujdes shumë të dashurit e mi, se Allahu Gjelle Gjelal hu punan me sebebë. Allahu Xhelal Xhelaluhu nuk e don mendjemallsinë, Allahu Azhajal nuk e don arrogancën, Allahu Azhajal e don bashkëpunimin, Allahu e don seriozitetin, edhe mbi të gjitha e don Allahu sinqeritetin. Allahu inshallah na forcon, edhe na lehtëson, edhe na ndihmon, edhe mënyrë kur e sheh Allahu që ne jemi të sinqert përballë kauzës tonë, jemi serioz në qëndrimet tona, Zoti Xhelal Xhelaluhu do të na lehtëson edhe do të na të fillon. Ne nuk kemi ndorë për asë më lutë Zoti që Zoti më na mbrojt atë që e kemi fituar dhe i më munu edhe kena më munu për me rujt me paqe, me dashuri, me respekt, me mirësi, me begatit të një pasnish me cilat Allahu Azhajal na i ka dhuru. Edhe një fjali përfundimisht po du me thonë këtu në prezencën tuaj, rastësisht nuk në ka përzjedhë Allahu me konë me jetu në Kosovë. Nuk është rastësi që ndresa jute në këto vene. Nuk është rastësi ti të jesh këtu. Nuk është mandje asë rastësi ti të jesh musliman si shqiptar. Nuk është rastësi. Por brenga ja ma modhe është pse na jetujmi islamin tunë si kur tjetë rastësi. Këna që luë që shtu dhe hajë që shtu pëjabojmë. E këto Zotin nuk e danë. Se Zotin Gjele Gjelalu ka mujtë me të folë që ka dashtë. Ka mujtë me që ku ka dashtë. Por të ka quë, të ka zgjedhë, të ka përzgjedhë. A deri sa të ka përzgjedhë, dija shushirin ati edhe e mos e jetoj jetën më rasi për jetoje me vetëdisim. E vetëdisimi nuk jetohet vlazni pa përjetim. E përjetimi nuk ka mundësi me u përjetu në shpirt e në zemër nëse nuk e kemi vëmendjen edhe nuk jetojmi me shpirt e me tru këtu ku Zoti ka kërku neve me na shiku e me na po duke i bo i badat ati Zoti na lehtësofti Rabbul Alamin. Shumë gjonat mira kemi të rashikun nga të partë të tanë, e lësë Allah në Gjellegjelari u që edhe na kur të vdesim, ata që imi pas neve më u gëzu më atë që pjallojme emanetën të rashikemi, ta pysum vetën sa imi gjallë, a imi duke i kontribu kësoj qështje që t'ilojme diçka, ata që vim pas e t'një të nko të krenuën si kur na që u krenuën më atë që na lanë pas para arse tanë. Kjo le të jetë një pyetje serioze për gjithë secilin shpirtin dhe zemrën tonë. Allahu na mëson, na mëson, e na lehtësoft, e na ndihmoft, e na mbroft këtë liri, e na mbroft këtë siguri, e na mbroft këtë shtetësi, e na mbroft trumirsi, e këto begati e mos na sprovoft. Allahu me atë që sprovon para 25 vite, innahu waliyyu dhalik wal qadir alayhi. I lutem dhe i përgjerohem madhnisë ti. Para se më e përfundu, edhe më ul, edhe më lut tek Zoti. Në këtë moment, po du mu lutë, vëllazën të dashur për shkak se njerëzit kanë halle, kanë derte, kanë probleme, kanë gajle, kanë brenga preokupimet natyrave të ndryshme, dikush të kanë vëllon në operacion, dikush tjetër të kanë vëllon në burg padrejsisht, vetë pse ka orë prej Gjermanie, ka kalunë për Serbi, ja kanë gjetë një flamur dikun atje në kerë, edhe kanë burgos, e pritët burgosja ti, e pritët denimi ti, amonit koftë, hoqë, një doa me këta gjemot, prej hytëbe me bon, e inshallah Allahu i sliran, e i sharan, e i letësan, e i ndihman, ata që në kanë gajle, e derte, e probleme, e jenë duke u bo padrecin dhe i tyne, e duke kanë nëzar, e në burqe, e në probleme, e në bela, e në sprova, Allahu, me rahmetin e vetë, i qliroft, i lartësoft, i gradoft, i nimoft, i sheroft, i udhëzoft, e na ndihmoft, e na mbroft, a i ka mundësi, prandaj o Zat, na po trokosëm në dyrët e tua, në ato dyrët të cilat kur nuk i lenë të mbyllura, prandaj lutëm Zat,
edhe nëse nuk dina me artikulu duan, edhe nëse nuk dina me hartu lutjen, edhe nëse nuk dina me shkru kërkesën, te e lexon çka kena në zemër, e te e lexon çka kena në mene, e te e din çka kena në shpirt, prandaj mjafton ty më thon, ja Rab, ja Rab, ja Rab. Nëse nuk din me thul, ose nuk din me bo dua, a din me thon, o Zat, a din me thon, o Allah. E aje din që ka përdo me thonë. Thuj i veç o Allah. Veç thuj o Allah. Thuj o Allah. Aje din që ki në zemë. Aje din që ki në mendje. Aje din që ka ty të mungon. Aje din. Andaj ati besoja. E kena një vlo i cili është i burgosun padrejtësisht për autoriteteve Serboslavis. Veç që e ka posë flamurën komtarën kërë. E është gjemakli jun. E është sot tash moment në gjykata atje të tentu mu dënu zote shliroft. Allahu shliroft ja Rabbel Alemin. Allahu me herujt policinë të unë, që në krenaria shtetit Kosovës. Allahu azogjen me herujt dignitetin të unë. Allahu e pajist inteligencën e politikës të unë me urtësi, e ju arrogancë e budalaki. E Allahu i udhëzoft të krenë të anë. E Allahu i drejtoft e i bashkoft. Sepse ato ku bashkimi, ato fuqia, ato kuveti, ato bereqeti, ato dora Zotit, ato dora Allahut. Prandaj, o vllazni, lutni Allahun edhe kontriboni kësoj çështje me halalin tuaj. E hekni dorë për haramit juaj. S'ka njeri që s'ka gabime, s'ka njeri që s'ka lëshime, s'ka lajthitje. Prandaj ti kontribuim qasës kumbit ton, e atë dhejo ton, e të venit ton, e të kauzës ton, e të fest ton. E mos të përqeshum këtë dine, këtë imam. E mos të jaknaqum apetitin armiku ton, shëkullor, i cili me mujt në zbrapsë Kosovën, e me mujt neve në e instalën vlavrasjen me zëveti që nuk janë duke unalën për deqmeri. Zotin na udhëzoft e na kjetëlloft, e Allahu Dhul Gjelal na lartësoft në njërë që njëre për gjithmonë qlirohemi prej gjithë tentative të vlavrasjes e përqarjes dhe hutis e hutis cilin pastaj aja e mbjell kaosin e kaosi e mbjell anarkin e anarkis nuk i shërben në asnjë rrethon interesit kumbit të vatanit të fejës ton, por i shërben dinakrisë të tradhtis e ishala Zotë në mbron e në lartësan, e në ndihman e në udhëzën, prandaj apeli jam, për juve gjemakli, për juve shqiptari, për juve millet, për ju cilët e keni synu të bukurin gjennet, lutë në Allahun, gjellë gjelalu hu edhe thuni Allahot, o Allah, më atë veje për që ty të kom gëzum. E unë nuk e di ku ty ku të kom gëzu. Në ashtë arë Zotin e kom gëzu që i kom nëru babë e nalë. Në ashtë e kom nëru Zotin Gjellë Gjellalu hu të e qumë në manetin e ti në ven me një rëthon që unë mu nuk më kujtuhet. Lëtë Zotin, me qatë veje për që ta ka bo, ka bulë Allahu Gjellë Gjellalu hu. Aja Allah, Allahu na qoftë në selamet, e rujtë Allahu identitetin tënë, kumbit tënë, e mos dhashtë Zotit me na u sprovu që uniforma e Serboslavis me na u dukë në katunet e qytetet e shehret tona, ja Rabbel Alemin. Lutë në Allahun Gjellë Gjellalu, lutë në Zotin që të narun edhe ta kemi me plët kuptimin e fjales të shfrytëzojmë mundësit dhe mitësit për të mirën e kauzës të kumbit tënë mënyrën më të mirë të mëshme. Ajdin, prandaj ti lutemi edhe t'ja kryjmi emanetin, sepse komë në pyta Allahu, ja u dhash e qka keni bojo, ja u dhash e kesh për dartë, ja u dhurova, por nuk ja detet mirësive dhe begative të mija, prandaj runa zët, me na i marë, as kush nuk kome po në pas faj, përvesë kryjnëtsis, haramit, edhe të njëjtë në ku me ndje madhësis, cilën në shpesh herë dim me ashprej njëri tjetrit, a bohme të strukun për balë atyune që duhet më komë më të fort. Zotin a forcoft, edhe në bashkoft, edhe sy qëllëci, në dhuroft, urtësi, e mirësi, e strategji, mënyrë që me te i kalu qdo sprovë që në delë për para, mënyrë më të mirë të mundshme. Nuk po du me zxatë ma shumë për vetë se, kërë thonë vlazën, kemi nevojni për krajet juj, për mirë mbajtë në gjamisë. Tash kemi kry obligimet që kemi pas në ndajnë gjamis në Brabonesh, e kemi dorëzu natën e Ramazanët, ma nuk ju kemi lodhë asë një rëthonë,
postoqin duhet me qit, kena nevoj për mirë mbojtjen e xhamis, për pastërtin, që ti kur të vish, me pos ku me mor avdes, e të njëtën ku me pos pastërti, e me rujt bashkë me këta djemët e xhamis, pra ndaj kemi nevoj për prekrojën tuj, e une bashkë me ju, sa të kena mundësi, une jam të e po, që ju vetëm xhamin tonë, po ke xhamiat e Mitrovicës, ke xhamiat e Republikës, ke xhamiat e Kosovës, Shqiptaris, numre ka ra, jo pse njerëzit nuk janë të interesum dhe në gjamis, por se njerëzit kanë emigru, e kjo emigrim vlazën shumë pasuja të rona komunale, e po shihet, e po vrehen, pra ndaj ku do që t'jesh o vla, sepse këto ligjerata ndëgjohen pe Amerike në Australi, pe Kanaden në Arabi, e ku do që janë shqiptar të menoj shqip, jo bëj apel, ndine vetën shqiptar, dije vetën shqiptar o birë, e mos je këdurë prej shqiptarisë, se të ka beku zoti, atëherëm nëse jetojmë në rafonat globalitetit, dine se identiteti ju i ka vlerë dhe ka kimet, e aja është tje shqiptar tani zhë vetën, besimtar tani zhë vetën, besimtari Allahut, se ki obligim ndaj vatanit, ki obligim ndaj shtetit, ki obligim ndaj gjamis, ki obligim ndaj dheut, ki obligim ndaj qytetit, ndaj katunit, ndaj familjes, sepse një dit kemi me vdek, e të vdesim, inshallah, faqe partë. Zotë ju rujtë, Petre delë të pasoqia, qofshet dëbekum, delë me Elbasanën, Allah ju rujtë, e na vlazën sa kemi mundësi, që ta mirë mbojme rëndin shtepijak i gjamis, që kjo është, rëndin shtepijak i gjamis, hynë mirë mbojtja, hynë gjitha, do të thëtë, kërkesat që e dikton fjala rënd shtepijak i gjamis, bashkë. Mos pritni që dikush vjen, ja u paguim peletin, nëse na nuk e paguim, mos pritni që dikush vjen e ja u pastron, nëse nuk organizohemi vet, prandaj nuk kam nevojë me zgjat më shumë sa jemi ofër 2 dekada, ofër 20 vjet bashk, edhe kemi trajtuar këtë tempull zbashku për ta mirë mbajtur, për ta çuar lart më lart. E di që zgjata, por të njëjtën ku faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, elus Allahun për të gjithë smurit tanë, Allahu t'i shëraj, elus Allahu Gjela Gjela Liu, për gjithë njerëzit që pa drejtësisht në mbohën burgje, ku do që janë, Allahu t'i shliraj, e i shalat në arruj Allahu, në të narruj Allahu, ushtrin tonë, policin tonë, t'jep sukses forcave pa qërujtëse, që me të këtë kuptimin e fjales, pasha edhe digniteti edhe siguria e popullit ton duhet të jetë në prioritet. Nuk u zon të rrezikohet kjo në asnjë rrethon sepse e kemi emanet. Zoti na mbroft, na lartësoft edhe na udhëzoft. Kto janë thirrje të një mendje përcie, të një inteligjence, prej një imani të kullum, prej një trimnie e cila nuk është gjithmonë me thon atë cilën e ndjen, por me e shoqëru edhe me urtësi, edhe me mençuri, mënyrë që Allahu të na jap afinitet për ta vazhduar lirinë dhe sigurinë në trurin e shqiptarisë. Qofshit bekum vëllazën që ju du me shpirt e me zemër, e Zoti na dashur në dynjë dhe në ahiret. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد ولازم فزوت من القرآن ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين مسوشت ساهني إذا مسودب ساهني سويني متلارتت نسيني بسم تار زوتنا برنوفتي يا رب العالمين وأقيموا صلاة هجم ورم شابرا أثر إكاميتين إتشوفة شبار